Partia Demokratike ka denoncuar sot skemën e blerjes së votave sipas saj në Durrës për zgjedhjet e 25 prillit. Kryetari i forumit rinor Belin Kliçi ka deklaruar se në këtë qark çmimi i votës ka qenë 1000 euro për çdo familje. Ardian Çela qëndron në krye të skemës kriminale për blerjen e votave, duke siguruar para për personat e tjerë që kanë në patronazh blerjen e banorëve në zona të ndryshme të Durrësit, ndërsa vet është përgjegjës për rrashbullin. Përmes të deleguarit të tij, Artur Fetaj, person me precedent kriminal, Ardian Çela ka paguar 1000 euro për familje në këmbim të votës. Partia Demokratike ka denoncuar emra konkret për fshihet e djalin e deputetit Lefter Koka. Blerja e votës në zonën e spitalës në Durrës është mbuluar nga Arbër Koka, djali i deputetit Partisë Socialiste Lefter Koka. Ai bashkëvepron me Gentian Thartorin, Roni Shqopën, Feta Mataj dhe Emiliano Lakon, persona me precedent kriminal. PD ka deklaruar se ka bërë 3 kallëzime në SPAK gjatë muajit prill për këtë fenomen, por sipas saj prokuroria e posaçme nuk ka vepruar.